Të gjithë janë të barabartë përpara ligjit. Ndoshta ky postulat ishte mesazhi që ka dashur të përcjellë policia, teksa prangosin mes të rrugës Ilir Metën. Në mënyrë demonstrative, duke përdorur edhe forcën në sytë e mjaft dëshmitarëve. Ish president, kryetari i kuvendit e kryeministër, si askush prej peshave të rënda të politikës shqiptare, prangoset nga operacionalët si një person i zakonshëm, i shpallur në kërkim për veprimtari kriminale. Një arrestimi i paralajmëruar ndër vite për disa dosje penale të investiguara edhe më herët nga Top Channel. Ai ka qenë prerë aty. Është imponuar në fushën e politikës së madhe, edhe kur kanë tentuar ta nxjerrin jashtë loje. Ja ka arritur të mbetet prezent, të bëj kingmakerin e politikës shqiptare. Të vjel prej saj më të mirë në aspektin personal. President, kryetar kuvendi, kryeministër, si askush tjetër. Ilir Meta e gjeti vete në pranga pas disa vitesh në hetim për korrupsion, pastrim parash dhe mos deklarim pasurie. Akuzat të cilat kanë shoqëruar të gjithë rrugëtimin e tij politik. Këtëherë është ndryshe. Nuk janë dyshime të hedhura në formë akuzash politike, por dosje mirëfillt penale e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Meta u ndoq nga forcat operacionale për disa kilometra, për të ndaluar në mes të rrugës shumë pranë kthesës së Kamzës. Një arrestim që për nga mënyra e ekzekutimit ngjante me aksionet për prangosjen e personave me rrezikshmëri. Mënyra se si u ndalua një ish kryeministri i vendit, një ish president, një ish kryetari i parlamentit, një ish ministri i jashtëm, apo një figurë publike si Ilir Meta, është në mënyrë e palishme, por edhe e pa dinjitetshme. Të vënë në presionin se vazhdimisht policia e shtetit ka patur dhe është akuzuar për dekonspirim aksionesh, ata kanë vlerësuar që këtë ndërhyrje ta bëjnë pikërisht duke përfituar duke zgjedhur tek një nga teknikat e tyre se si ndalohen subjektet, në këtë rast subjekti ishte Ilir Meta, duke përfituar nga trafiku, duke përdorur një automjet civil për ndërprerjen e qarkullimit. Ata ishin të veshur me jelek që ishin të identifikuar që ishin pjesë e policisë shtetit, ata ndërhyen për të arrestuar personin e të cilit gjykata antikorrupsion kishte vendosur arrest me burr në mungesë. Ndoshta ky lloj aksioni mbarte mesazh dhe ish presidenti bëri rezistencë, duke pretenduar se efektivat me maska mund të ishin grabitës apo vrasës. Punojësit duhet kishin budget apo mjete identifikimi, qofte makina, qofte veshjet e tyre për të mos kryer edhe konflikt, sepse ka ndodhur që ka pasur edhe rrëmbime apo grabitje me maska apo formacione të tjera. Forcat operacionale nuk veprojnë dhe nuk arrestojnë me agent të cilët identifikohen, sepse kjo është protokolli dhe kjo është procedura dhe kështu ka vendosur dhe drejtues të policisë që ta bëjnë operacionin në fjalë. Nuk kishte rrezikshmëri për t'u larguar nga vendi apo të shfaqte elemente të tjerë të rrezikshmërisë shoqërore për të cilën policia e shtetit duhet të sillesh ashtu. Fati i madh ka qenë që nuk ka qenë shoqëruesi i gardës, sepse mund të krijosh një përplasje me armë. Të njëjtat pretendime i shfaqi dhe njeriu që e shoqëronte Metën në mjetin me të cilin udhtonin. Dolën ca bandit me maska, që ishin shumë, nuk kishin as uniformë policie, kishin vetëm jelek dhe kishin armë dhe ne u terrorizuam. Na hapën dyrën në mënyrë çnjerëzore. Rrëmbimi im sot në mënyrë më banditeske tregon panikun e regjimit diktatorial nga ballafaqimi me të vërtetat. Ju siguroj se pas njohjes me vendimin e arrestimit tim, ndjem më i fortë se kurrë dhe besoj edhe shumë në pafajësinë time të plotë. E çfarë ishte kjo? Gjejnë ata 2 metra të gjatë pa trun kokë? Se kush është Ilir Meta që e rrëmbin ata shumë? Pastaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Një çift familjar i politikës
që pushoi se qeni i tillë pas thellimit të hetimeve të SPAK. Nuk kam më komunikim me të. Sigurisht që në këtë çështje do të punojmë të ndarë. A do të vizitoni edhe qeveri? Jo. E sikur do dua unë ta vizitoj, nuk pranon ai. Meta së bashku me Monika Kryemadhin janë sot nën akuzë për të paktën 6 episode të dyshuara korruptive të shtrira në dy kohë, gjatë qeverisjes me demokratët, por edhe me socialistët. Për mua është me interes që të gjitha parat që janë vjedhur shqiptarëve, të gjitha parat që janë abuzuar nga fondet publike të rikthehen shqiptarëve. Ajo që përbën themrën e Akilit në procesin ndaj dyshes Meta Kryemadhi është pikërisht çështja Çezdia. Një dosje që ka përndjekur Metën prej periudhës që ai qeverisi së bashku me Sali Berishën në mandatin 2009-2013. Biznesmeni Kastriot Ismailaj vuajti 9 vite burg për këtë aferë të rëndë. Hetimi i parë, pavarësisht të dhënave dhe dëshmive, çuditërisht, nuk shkoi dot deri te emri Ilir Metës. Hetimet kanë provuar se ka qenë shtetasi Ilir Metaj, ai që i ka sugjeruar Çez që të zgjidhte si kontraktor për mbledhjen e borxheve pikërisht shtetasin Kastriot Ismailaj. Këtë favorizim të shtetasit Kastriot Ismailaj rezulton se shtetasi Ilir Metaj e ka kryer kundrejt kërkimit apo marrjes së një përfitimi. Bashkon SPAK-u çështjen e Ilir Metës Çezdia me çështjen e Monika Kryemadhit. Po 5 vjet, pse se zgjidhi SPAK-u çështjen e Ilir Metës Çezdia? Është qesharake të shikosh se çfarë ka aty. S'ka asgjë. Në thelb, kontrata parashikonte që subjekti Dia merrte përsipër arkëtimin e borxheve të prapambetura për llogaritë të Çez. Pra një lloj shitje e borxhit keq, që ngjason me skemën e mikrokredive, që rrënoi mijëra familje të varfëra shqiptare. SPAK konkludon se ish-ministri Ilir Meta ka ndryrë drejt për drejt me influencën e tij për lidhjen e kontratës mes Dia dhe Çez. Një fakt i përmendur edhe në dëshminë e ish-kreut të bordit të Çez, shtetasit austriak Josef Heisek. Organi i akuzës ka arritur në përfundimin se gjatë takimit me përfaqësuesit e Çez në Prag, të shtetasit Ilir Metaj ka qenë i pranishëm edhe shtetasi Kastriot Ismailaj. Janë administruar për shembull edhe agenda në kryeministri e një vizite të krye në Prag, ku ka qenë i pranishëm edhe Ilir Meta dhe nga ana tjetër dhe Kastriot Ismailaj. Dhe kur Kastriot Ismailaj është pyetur për këtë vizitë, ai ka qëndruar në pozita shumë mohuese. Ai ka insistuar që nuk kishte dieni që po udhtonte me Ilir Metën dhe është takuar krejt rastisht, por SPAK thot, Kastriot Ismailaj është caktuar në influencën dhe me udhëzimin e të dyshuarit Ilir Meta. Dhe për këtë ka administruar edhe sistemin Teams. Nga veprimet hetimore, SPAK thot se marrëveshja ishte në interes direkt të Metës. Ai dyshohet se ka përfituar shumë të konsiderueshme parash nga biznesmeni Kastriot Ismailaj. Në dosjen e SPAK, zbardhet një dëshmi e gazetarit Fatos Mahmutaj, i cili intervistoi bashkëshorten e Kastriot Ismailajt, pasi ai u dënua dhe u braktis nga miqtë e vjetër të politikës. Një detaj që nuk është publikuar në intervistën bruto të publikuar, ajo më tha, Ilir Meta kishte fushatën elektorale dhe erdhi te Kastrioti dhe i kërkoi 300.000 euro. Kastrioti ja dha. Tani që Kastrioti është në burg, ai vazhdon kërkon para në forma të ndryshme presioni. Unë nuk kam para për të paguar këto shantazhe të Ilir Metës, ndaj zgjodha që të ikja për sigurinë e djalit tim. Prokuroria ka konkluduar se shoqëria Dia ka arkëtuar plot 650 milion lekë të reja në mënyrë antiligjore nga mbledhja e borxheve. Pra rreth 5 milion euro me kursin e kohës. Një pjesë e këtyre parave, biznesmeni dyshohet se e ka dhënë në formë rishfeti ish-ministrit Ilir Meta. Elvis Mataj deklaron para gazetarit Artan Hoxha se për mbështetjen e siguruar prej shtetasit Ilir Metaj, Kastriot Ismailaj i kishte premtuar atij 1.5 milion euro. Nuk ka pasoj, në rastin konkret, vetë Çezdia në çeki vjet ka reaguar përsëri, po edhe para disa vitesh që nuk kemi asnjë lloj pretendimi apo konflikti apo akuzë ndaj zotit Meta apo palëve të tjera në procesin penal. Nga ajo që del në dëshmitë e shumta dhe administrimi i tabulateve telefonike, dosja konfirmon komunikimet e zbardhura më herët mes Metës dhe Ismailajt, ku këtij të fundit i kërkohen para thuajse me presion. Nesër në darkë duhet të takohemi patjetër. Më duhen 200.000 patjetër. Mos harro.
Meta përballet me drejtësinë për një tjetër çështje të dyshuar korruptive, e cila është përfolur edhe në të shkuarën, por është kaluar pa shumë zhurmë. Ne respektojmë çdo Në 8 korrik të vitit 2024, teksa ish presidenti Meta intensifikoi akuzën ndaj kreut të SPAK, Altin Dumani. Një deklaratë e zëdhënëses së tij, Jasmina Memeli, u duk mjaft e çuditshme. së vërtetë. Të gjithë ata që merren me këtë çështje, siç presidenti Meta ju ka bërë të ditur off record bashkëpunëtorëve të Dumdumanit, e din shumë mirë se në krye të kësaj skeme është ish bashkëpunëtori i shërbimeve jugoslave, ASH. Shtetasi për të cilin Memeli flet është Adrian Shatku, personi që qëndronte pas kompanisë Unify Holding, Dega Shqipëri. Rezulton se Adrian Shatku, duke shfrytzuar pushtetin politik të personave në nënhetim, Ilir Metaj dhe Monika Kryemadhi, po përpiqet të sigurojë lejen që të zhvillojë në Shqipëri aktivitetin e shtrimit të fibrave optike. Nga shqyrtimi i dokumenteve rezulton se me urdhrin numër 285 datë 27 tetor 2014, Ministri Edmond Haxhinasto ka hequr ekskluzivitetin që ATU SHPK kishte për rrjetin e fibrave optike. Në një reagim të shpërndar për mediat pas arrestimit të Metës, Adrian Shatku mohon akuzat e SPAK. Madje ky shtetas, që njihet si kushëriri Monika Kryemadhit, i akuzuar si spion nga Partia e Lirisë, paralajmëron pa dinë drejtsinë amerikane për shpifje. Unifi mohon kategorikisht akuzat e rreme dhe shpifëse që qarkullojnë për aktivitetet tona të mëparshme në Shqipëri. Asnjëherë nuk jemi kontaktuar nga SPAK-u për ndonjë çështje. Si një kompani amerikane dhe një qytetar amerikan, detyrimet e mia janë ndaj vendit tim dhe janë plotësisht i përkushtuar ndaj drejtësisë, barazisë dhe mbrojtjes së standardeve më të larta ligjore kudo që ne operojmë. Veç historisë së fibrave optike, në dosjen e SPAK, kompania Unify lidhet me një kontratë me një kompani celularësh në Shqipëri, që dyshohet se ka pasur ndikimin e Metës dhe Kryemadhit. Marrëveshja e firmosur në 1 korrik 2014 shërbente për interkoneksionin e thirrjeve ndërkombëtare. SPAK deklaron se Meta dhe ish bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi kanë përdorur influencën për nënshkrimin e kontratës. Adrian Shatku i ka ndarë të gjitha problematikat që janë shfaqur si para lidhjes së kontratës, ashtu edhe pas lidhjes së saj me Monika Kryemadhin, si dhe i ka dërguar asaj edhe të dhënat e ndarjes së fitimit nga aktiviteti i interkoneksionit. Monika dhe Emma Çoku janë të afërm të largët dhe si çdo familje me të cilën mbaj marrëdhënie të ngushta, këto marrëdhënie personale nuk kanë ndikuar kurrë në asnjë biznes timi dhe as në vendime. As nuk kanë kërkuar favore apo mbështetje në çështjet e biznesit, ndër veprimet e mia me Ilir Metën kanë qenë të kufizuara. Dhënies së transparencës nevojshme me Këtu duket se hyn në lojë edhe shtetasi Piero Xhixho. Babai i nënkryetares së Partisë së Lirisë, Elisa Xhixho, në atë kohë, shërbente si kryetari i bordit të Autoritetit të Komunikimeve Elektronike. Një detyrë që kishte mbajtur gjatë koalicionit Berisha Meta. Ai u largua pas prishjes aleancës në fjalë në maj të vitit 2013 dhe u rikthye vjeshtën e po atij viti me propozimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në koalicionin PS-LSI. Nga komunikimet rezulton se në bisedat që bëjnë fjalë për veprimtari të kompanisë Unifi Communication INC, Monika Kryemadhi flet gjithmonë në numrin shumës, duke përdorur për emrin vetor të vetës së parë shumës, ne, duke treguar në këtë mënyrë interesin dhe lidhjen që ajo ka në këtë kompani. dhe të japin mesazh të plot konsumator që SPAK dyshon se Xhixho, me porosinë e çiftit Meta Kryemadhi, ka lejuar kompaninë Unify Holding të operojë në shkelje të ligjeve. Ky fakt zbulohet fillimisht në një inspektim të kryer nga AKEP në vitin 2018 pas largimit nga detyrat të Xhixhos. AKEP gjobiti me 50 milion lekë të reja kompaninë. Mes të tjerash, në vendimin e miratuar nga Këshilli Drejtues, materiali përcillej në prokurorinë e Tiranës për hetime të mëtejshme. Çuditërisht, organi i akuzës vendosi mos fillimin e hetimit, pra njëjtë si çështja Çesdia, që Meta ja hidhte për erë. Referuar raportit AKEP, rezulton se kompania ka operuar në vitin 2014 për plot 6 muaj, ende pa u pajisur me numeracion dhe me kod të pikës së sinjalizimit ndërkombëtar. Piero Xhixho deklaron se ai nuk kishte dieni që kompania Unifi Holdings Dega Shqipëri kryente aktivitet të interkoneksionit pa u pajisur me kod ISPC. Në mesazhet e tij drejtuar Monika Kryemadhit, Piero Xhixho i drejtohet kësaj të fundit me emrin Mona, ndërsa kur bëhet fjalë për Ilir Metën, i drejtohet me emrin Shefi dhe I Madhi. Monika Kryemadhi është bashkë aksionere e Ilir Metës në gjithë karrierën e tyre politike.
referuar dokumentacionit të administruar gjatë inspektimit me qenë se subjekti objekt inspektimi ka ofruar shërbime edhe gjatë viteve 2014, 2015 dhe 2016, deklarohet se nuk ka pasur aktivitet në këto vite. Rrjedhimisht rezulton se ky subjekt ka shmangur detyrimet financiare si ndaj AKEP, ashtu edhe ndaj organeve të tjera përgjegjëse. Pikërisht ardhurat e fshehura nga kompania Sokoe dyshohet se janë dhënë në formë rishfeti për ish-kreun e Kuvendit Ilir Meta. Në raportin e AKEP, theksoi se për të fshehur aktivitetin, kompania Unify Holding ishte larguar pajisjet nga vendi i ushtrimit të aktivitetit për të penguar zbulimin e trafikut të vërtetë të telefonisë. Kjo mbulonte fitimet e vërteta, që me sa duket ishin kanalizuar tek dyshja e politikës Meta Kryemadhi. Pra dyshimi SPAK sot është se paratë që do të duhet të derdheshin në formë taksash në buxhetin e shtetit, kanë shkuar në xhepat e çiftit të politikës. Monika Kryemadhi ka përfituar të ardhura nga aktiviteti i kompanisë Unifi Holding Dega Shqipëri, si dhe ka përfituar pagesa për të materiale nga Adrian Shatku. Çështja tjetër që vendosi Meta në pranga lidhet me kontratat e lobimit në SBA në vitet 2016-2017 me kompanit Global Security and Innovative Solution dhe grupin McKeown INC. Ky hetim është iniciuar pas padisë së deputetit Alit Valteri. U provua që Ilir Meta ka paguar shuma të konsiderueshme parash për të lidhur kontrata lobimi në shërbim të korporatës tij, LSI-s, dhe për veten e tij për të bërë takime, për të bërë lobim për ngjarje të ndryshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe këtu nuk ka deklaruar asgjë. Më herët, kallëzimi ishte paraprir nga raportime në mediat austriake rreth lobimit në vlerën rreth $700.000. Nga hetimi rezulton se një pjesë e financimit të kontratave është bërë me transferta bankare nga llogaritë e subjektit politik Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërkohë që shuma prej $463.000 nuk është transferuar nga llogaritë bankare të këtij subjekti politik. Shuma prej afro $500.000 nuk rezulton të jetë pasqyruar në bilancet e depozituara nga LSI pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Unë kam bërë një kallëzim ku pretendohet që janë paguar rreth 1.2 milion euro nga Ilir Meta dhe nga bashkëpunëtorët e tij në SBA, ndërsa në Shqipëri kanë deklaruar $15.000. Hetimi pasuror ka zbuluar të tjera episode të dyshuara korruptive që janë pjesë e procedimit të SPAK. Mes tyre prokuroria po heton përfitimin e një vile nga çifti Meta Kryemadhi. Vila Dykatëshe është përfituar si dhurat nga një biznesmen me inicialet SM. Sipas dosjes, dyshohet se Meta dhe Kryemadhi kanë shfrytzuar influencën e tyre, duke shpërblyer biznesmenin me lobimin për një ligj që ishte në interes të subjektit privat. Gjithashtu shitblerje përmes kredive të një banese duplex në Tiranë, ku sërish konsiderohet se nuk janë deklaruar dhe është përdorur një skem e marrjes së kredive përmes zonjës Fatime Kryemadhi, e cila është pyetur më herë nga prokurori posaçëm me SPAK. Pastaj ka dhe episode të tjera të përmendura ku një ndërto është edhe influenca dyshon SPAK si deputete e zonjës Kryemadhi për të ndikuar në ligjin për minierat. Unë mendoj që në rastin konkret nuk ka prova dhe element të mjaftueshëm dhe unë nuk mendoj që presidenti Ilir Meta është implikuar, sepse sot keni dhe deklarat të zonjës Kryemadhi që për pretendimet që ka SPAK-u në lidhje me disa pagesa i kanë bërë unë kesh. Ky është gjykimi. Meta është njeri shumë i kujdesshëm politik. Në të njëjtën formë të dyshuar korruptive, mendohet se është bler një apartament duplex në zemër të ish bllokut nga çifti Meta Kryemadhi. Në atë transakcion futet në lojë nëna e Kryemadhit, zonja Fatime Kryemadhi. Nga kqyrja e faturave, rezulton se moshuara është kredituar në disa raste nga kompania Agicons në shuma që shkojnë disa qindra mijëra euro. Fatime Kryemadhi ka marrë kredi në shumën 335.000 euro, një pjesë të cilave ja ka kaluar Monika Kryemadhit, e cila i ka përdorur për blerjen e banesës. SPAK dyshon se kredia bankare është përdorur si mbulesë për të futur në sistemin bankar shumë të mëdha parash, burimi i aktivitetit të jashtëligjshëm nga Meta dhe Kryemadhi,
Shlyrja e kredive përmes depozitimit kesh pa burim të ligjshëm nga Fatime Kryemadhi, me deklarimin e burime të paqëna, sikurse është rasti i shtetasit Gentian Sula, me qëllim shlyrjen e kredive, është arritur që të futen në sistemin bankar shuma të pa justifikuara parash, prej 846.000 eurosh. Mamaja ime nuk bleka dot një shtëpi, edhe pse nga 90-ta e tuti është marrë me biznes, të cilat janë të gjitha të dokumentuara si asnjëri tjetër që s'besoj të ketë dokumenta siç i ka dorëzuar mamaja ime. Në procedimin e SPAK është bashkuar dhe padia e avokatit Idajet Beqiri për shërbimet mjekësore dhe ndryrjet estetike të çiftit të politikës gjatë viteve 2013-2019. Nga hetimi ka rezultuar se shtetasi Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi nuk kanë deklaruar shpenzimet mjekësore të kryera gjatë periudhës 2013-2019 në vlerën totale prej 106.000 euro. Nga këto shpenzime, 86.000 euro janë paguar në kesh. Ndjem shumë e fyer që SPAK-u gënjen në deklaratën e tyre ku thot 106.000 euro operacione. Në moshën 6 vjeç fëmia im është operuar dhe mjekët i kanë thënë 1 javë jetë nëse nuk bështe ndërhyrje. Ka bërë dhe Ilir Meta një operacion shëndetësor në 2013, që nuk e ka paguar Ilir Meta, ka paguar unë kesh, dhe nuk e di Ilir Meta se sa ka kushtuar. Kam paguar unë gjë dritat ujin. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilir Metës në bankë. Ilir Meta është marrë vetëm me politikë. Nxjerr SPAK-u faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe thot si operacion. Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po të kisha bërë do kisha turp ta thoja. SPAK dyshon se familja Meta ka kryer transaksione nga Banka e Qipros. Një vit më parë, Top Channel publikoi disa dokumente që bënin fjalë për transferta parash nga dhe përmes personazheve të dyshimt me lidhje me Moskën. Mes dokumentave të depozituara në SPAK në kuadër të kësaj padie, është edhe kjo faturë e siguruar ekskluzivisht nga Inside Story. Aty bën fjalë për një transfer nga Banka e Qipros për klinikën Domus Medica në San Marino. Urdhëruesi i transfertës së kryer në qershor 2018 prej 287.000 euro është klienti Monika Kryemadhi. Nuk dihet nëse transaksioni është faktuar, por e sigurt është që ky dokument është pjesë e dosjes. U administruan disa letër porosi me interes për hetimin, të marrë dhe disponuara nga 3 prokurorë të kësaj çështje, nga zoti Sotir Klapi, Arben Kraj dhe Altin Dumani, ku të marra nga shtete si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Qipro, nga San Marino, Italia, Emirat. Dhe mbasi janë kalkuluar dhe shpenzimet dhe mbasi janë krahasuar provat e tjera, prokurorët kanë krijuar bindjen se duhet i drejtoheshin gjykatës me kërkesa për masë sigurimi personal. Në njoftimin publik të SPAK, veçohet mes të tjerash falënderimi ndaj institucioneve në SBA, Austri, Itali, San Marino dhe Qipro për ndihmën e dhënë. Pra vende nga janë kryer transaksione për episodet e sipërpërmendura të dyshuara korruptive. Ka disa vepra penale të cilat parashkruhen në kohë. Po themi mosdeklarimi i pasurisë është një vepër penale që parashkruhet brenda 5 vjetëve. Pra në kjo pikpamje, veprat janë shtuar 2 deri në 3 vepra të tjera penale që janë bashkuar bashkë me zonjën Kryemadhi. Po themi këto 2 vitet e fundit mbasi ai nuk është më në presidencë. Gjykata ka thënë se shpall masën e sigurisë, arrest me burg për Ilir Metën në këtë vendim, referuar thot kritereve, rrethanave shoqërore, statusit po edhe rëndësisë të veprave për të cilat zoti Ilir Meta dyshohet. Ndryshon situata për zonjën Kryemadhi. Shton se është provuar se gjatë hetimit zonja Kryemadhi ishte në trajtim mjekësor dhe për këtë arsye është vendosur midis tjerave, është një nga arsyet, sepse është vendosur masa e detyrimit për të paraqitur. Të mërkurën e datës 23 tetor 2024, Ilir Meta u paraqiti shoqëruar nga eskorta e policisë për të njohur me masën e sigurisë. Për ironi të fatit, llogaria është me institucionet e reja të drejtësisë që u votuan dikur edhe nga Meta. Ndryshe nga pompoziteti i seancave për aleatin e tij Berisha, për ish presidentin Meta, u paraqitën në mbështetje vetëm një grusht i vogël njerëzish. Ata dukeshin të eshtur dhe disi të përhumbur për fatin ndaj liderit të tyre. Seanca u shoqërua me tonet e ngritura ndaj trupit gjykues nga ish presidenti Meta, tone që i kemi parë në vijimësi ndaj SPAK dhe institucioneve të reja të drejtësisë.
Trupi gjykues i dha disa orë palëve të njihen me materialet, ko e cila u konsiderua e pamjaftueshme. Por shërbeu për një dalje të radhës të Monika Kryemadhit para kamerave, për të hedhur poshtë gjithçka dhe shigjetuar me forcë pak. Sot ato kanë bërë po përsëri një provokim shumë të hapur për mua dhe familjen time, sepse ata e din shumë mirë marrëdhënien time personale me zotin Meta, dhe në mënyrë të qëllimshme na kanë futur të dyve në një sallë. Të qëndrimi që mbajtën prokurorët të SPAK për publikimin e saj. Po ku kanë me fol ato më burr? Po 3.000 euro. Pse nuk edhe këtë xhaketën Michael Kors e kam unë. Me lekët e mia e kam bler. Ose kam bler gjë me lekët e Edi Ramos, me lekët e tua apo me lekët e SPAK-ut. Gjykata nuk ndryshoi asgjë nga masat paraprake, duke konfirmuar arrestin në burg për Ilir Metën, arrest shtëpie për Piro Xhixhon dhe detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin dhe Ema Çokun. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi u futën nga rrugë të ndryshme në politikë. Me ambicjet që kishin, arritën të imponohen në pozicione drejtuese partijake. Rrugës u dashuruan, u bashkuan dhe krijuan binomin politik që të gjithë njohim. Rruga politike e Ilir Metës nisi në lëvizjen e dhjetorit të vitit 90. Edhe pse nuk ishte ndër të dalluarit, sa herë bi rasti, ai kujdes se të theksoi angazhimin e orëve të para. Ai doli në pa për ambicjet e forta. Ramiz Alia në atë kohë luajti me këta. Ai arriti që të afroi në lëvizjen e dhjetorit mjaft nga këta edhe student që ishin faktikisht kishin bashkëpunuar me sigurimin e shtetit. Një ndër këta element ka qenë edhe Ilir Meta që është afruar. Por Ilir Meta ishte piketuar që t'ishte në Partinë Demokratike. Ilir Meta nuk ka qenë asnjëherë bashkëpunëtor i sigurisë. Për shumë rrethana, për shumë arsye, natyrisht pirueta të tjera edhe mund të ekzistojnë. Monika Kryemadhi ishte një gjimnaziste energjike që u dallua mes themeluesve të Forumit Rinor Eurosocialist në vitin 91. Në shkurt të vitit 92, ajo u zgjodh sekretare përgjithshme fresh me mbështetjen e fortë të Paneli Majkos. Por misia mes tyre do të zbehej shpejt. Një yll në ngjitje po afrohej në forumet drejtuese të fresh. Ish deputeti 23 vjeçar i Skraparit, Ilir Meta. Shumë nga aktivistët e të majtës të orëve të para e kanë parë me dyshim rolin e tij në hapat e parë të politikës. Tashmë është e qartë që ai ka qenë i lidhur me Sali Berishën qysh në ato vite. Edhe lufta e tij brenda Partisë Socialiste, duke shpesh e sinkronizuar me presionin që ushtronte pushteti Sali Berishës mbi Partinë Socialiste dhe kryesisht mbi figurën e Fatos Nanos. Në atë periudhë nuk gjykoj që Ilir Meta ka qenë kal troje. Në vitin 92, Metës ju hoq imuniteti dhe rrezikonte të burgosej. Gjithçka lidhej me agravimin e episode dhune të një proteste në Poliçan. Ai u vun nën akuzë si organizatori i tubimit që rrezikonte destabilizimin e vendit. Jo vetëm që kaloi vështirësinë, por Meta doli dalluar si opozitar. Aty me sa duket fillon edhe një lloj historie dyshimi dhe pikpyetjesh mbi integritetin moral të tij në kuptimin besueshmërisë apo besnikërisë ndaj partisë ku ai po bënte karrierë. Atë grevë, megjithëse dukej sigurisht e kundër Berishës, në fakt Berisha e kontrollonte nëpërmjet Ilir Metës. Aty pasaj ishte e gjitha ajo që me një gur u vran dy zogj. Ende nuk kanë dalë apo nuk kanë qarkulluar prova dhe fakte për një mdill midis pushtetit Sali Berishës edhe Ilir Metës. Në vitin 94, në Libofsh të Fierit, zhvilloheshin zgjedhjet pjesëshme lokale. Një grup deputetësh të PS u dhunuan nga Fatmir Kajolli, një personazh i njohur i botës së errët, që dikur ka shërbyer si këshilltar i të djathës në Bashkinë Fier. I njëjti person që në zgjedhjet e vitit 2021 kishte vënë në dispozicion lokalin e tij për banderola televizjes socialiste për integrim. Sot, deputeti Petro Koçi kujton momentet e dyshimta të incidentit të Libofshës.
Aty janë goditur të gjithë deputetët, por Ilir Meta jo. Duke që duhet kishin qenë të udhëzuar që nuk e goditin Ilir Metën, pra e zgjodhen për mos ta goditur. Ndërsa gjithë tjerët u goditën. Në vitin 98, Monika Kryemadhi, si kryetare fresh, u përfol nga media e kohës për një aferë që bënte fjalë për shitjen e disa vagonëve të dhuruar nga qeveria austriake. Nuk dihen rrethana të caktuara, por prova për këtë histori, përveç fjalëve që prapeshin, nuk u siguruan kurrë. Çështja u verifikua nga prokuroria, por nuk u fillua procedimi penal. Unë di që çështja filloi në atë kohë kur ka qenë krye prokuror Arben Rakipi dhe besoj ky ka qenë motivi kryesor që Arben Rakipi u shkarkua në kuvend nëpërmjet bashkëpunimit të hapur mes Ilir Metës dhe Sali Berishës. Në vitin 98, pas trazirave që pasuan vrasjen e Azemajdarit, Fatos Nano u doroq. Pandeli Majko u zgjodh kryeministër, ndërsa Meta zëvendës kryeministër. Në kongresin e vitit 99, Pandeli Majko kandidonte për të marrë drejtimin e PS përballë Fatos Nanos. Ai mendonte se kishte pranë grupin e Metës, por diçka tjetër ishte luajtur në prapasken. Meta dhe Kryemadhi orientuan njerëzit e tyre drejt Fatos Nanos. Kjo i dha Metës atë që kishte ndërruar. Nano e mbështeti, i dha bekimin për të marrë drejtimin e qeverisë, një të riu vetëm 29 vjeçar. Në atë periudhë, Monika Kryemadhi u punësua specialiste pranë Agjencisë së Mjedisit. Në fakt, ajo zotronte një pushtet të jashtëzakonshëm në emërimin dhe kontrollin e drejtorëve të rëndësishëm. Të dy ata kanë qenë gjithmonë brenda strukturës kryesore të Partisë Socialiste, gjë që ishte gjithmonë në konflikt interesi. Dhe unë në fakt e kam ngritur si çështje disa herë me leadershipin e partisë. Në janar të vitit 2010, publikohet nga Fix Fare video skandali ku Ilir Meta kërkonte me tone urdhëruese ndaj Dritan Priftit mbylljen e kontratave koncesionare, ku kreu i LSI duhet kishte përqindje të caktuara. Në atë video ku Meta shfaqej me bllokun e famshëm në dorë, ai ishte regjistruar nga ish ministri i energjetikës Dritan Prifti, teksa i kërkonte favorizime klienteliste. Pas publikimit të video skandalit, Dritan Prifti zbuloni një intervistë në Top Channel, se ajo që dukej ishte vetëm maja e icebergut. Ai flet për episode të ndryshme të Metës. Ilir Meta më ka thirrë në zyrë dhe më ka thënë, na duhet blejmë disa nga antarët e KPD-s Partisë Socialiste, më duhen 500.000 marka. Këto janë disa gjej, i thash, ku gjej 500.000 marka? Gjej borx ku dush, më duhen 500.000 marka. Ilir Meta përfundoi pandehur nën akuzën e korrupsionit. Ai episod ka shënjuar të gjithë karrierën e tij në vijim dhe shërben si një kujtesë e fortë në perceptimin publik ndaj atij politikani. Ekspertët e ngarkuar të prokurorisë në analizën teknike u shprehen se në materialin video kishte mundësi të mëdha ndërhyrjeje. Në pjesë të saj ishte pamundur të realizojë pastërtie e audios. Pra prova që fundoste Ilir Metën u konsiderua jo autentike, duke i dhënë pafajësinë. Gjykata e lartë i dha Metës pafajësi për këtë, dhe pafajësia ka qenë, jo se nuk ekzistonte ky fakt. Kërkesa për të marrë 700.000 euro, 7 apo 700, që një diskutim banal midis shokësh, por fakti se kjo video nuk ishte origjinale, ishte e manipuluar.
Një tjetër ngjarje e bujshme ngriti dyshimet aso kohe për mosmarrveshjet brenda LSI-s për kontratat koncesionare miliona euro. Në mars të vitit 2010, u zhduk biznesmeni i njohur Eduard Belegu, këshilltari i Dritan Priftit. Në dokumentarin për Belegun, Inside Story, zbardhi të plot dosjen hetimore, ku binte në sy tentative e autoriteteve për ta trajtuar zhdukjen e tij të vullnetshme. Në atë kohë, Dritan Prifti deklaronte se Ilir Meta kishte kërkuar shkarkimin e Belegut dhe kur ai refuzoi, biznesmeni u arrestua. Zhdukja e tij ndodhi vetëm pak ditë pasi ishte liruar nga qelia. Pas marrëveshjes së 1 prillit 2013, Meta ribashkohet në aleancë me Partinë Socialiste. Një marrëveshje që rriti disa fish peshën e LSI, duke siguruar 19 mandate. Kjo forcë mori sërish drejtimin e sektorëve që qarkullojnë pjesën ndërmuese të fondeve publike. Edhe Monika Kryemadhi ishte rikthyer aktive, duke siguruar një mandat në parlament pas 8 vitesh mungesë. Në përpjekje për të shfaqur një personazh ndryshe përtej politikës, Kryemadhi shndron një program televiziv në shfaqje të jetës së luksit. Këto janë disa foto të shkëputura gjatë një interviste që bashkëshortja e Ilir Metës ishte dhënë gazetares Sonila Meço për Agon Channel. Në këtë dokumentar, tregoi në detaje shtëpia super luksoze e familjes Meta në gjirin e Lalzit. Siç deklaronte Kryemadhi në intervistë, edhe Macja kishte tualetin e saj të veçantë nga 11 që ishin gjithsej. Materiali i kthyer në bumerang u zhduk me shpejtësi nga YouTube. Të dy vinin nga shtresat të varfëra. Me sa duket jo gjithnjë duke qenë i varfër i edhe i ndershëm, apo s'të pëlqen leku. Mos u hyrin qef leku, koha do ta tregojë. Sot ata bëjnë një jetë luksoze, ndoshta i kanë të justifikuara shpenzimet që kanë bërë, por përgojohen. Fijet me kompaninë offshore në Qipro dalin sërish në sken për çiftin Meta Kryemadhi. Nëse bëhen dy rastësi, ato nuk mund të jenë më rastësi. Është një prej postulateve të hetuesve. Në mars të vitit 2022, Top Channel publikoi disa dokumente të mbërritura përmes një emaili anonim. Materialet zbulonin se Monika Kryemadhi ishte paguar dhe ndante aksione në kompani me oligark rus pranë Kremlinit. Ajo i ka mohuar akuzat. E madhi është drejtuar me tone kërcënuese ndaj Top Channel. Nesër do ta pasoj me një kallëzim penal për veprën penale që ka ushtruar shoqëria, që ka kryer shoqëria Top Channel, ndaj meje. Referuar procedurës penale, prokuroria ka të tëra mundësitë që të fillojë një procedim penal kryesisht me iniciativën e vet në bazë të dhënave që ka marrë nga media. Sipas këtij dokumenti, Kryemadhi mori pagesa në llogarinë e saj në bankën Espirito Santo SA nga subjekti Holdem Holding Limited, një kompani e regjistruar në Qipro. Kryemadhi angazhoi njerëz pranë saj të mbrojnë tezën e falsifikimit. Një pretendim ka qenë se banka Espirito Santo ka falimentuar që në vitin 2014 dhe nuk mund të ketë bërë transfert në vitin 2017. E vërteta është se atë vit, banka ka bërë një ristrukturim duke u ndarë në 2 deg. Aktiviteti i saj nuk u mbyll kurrë. Në 2 faturat e parave të transferuara nga kompania Holdem, përshkruhet se fondet janë përfitim në formë dividendi. Pra kjo zbulon se Kryemadhi është në ortakrim me biznesmenët rus pranë Kremlinit. Në kohën e transfertave, Holdem Holding Limited ishte në bashkëpunësi të 3 kompanive të regjistruara në Ishujt Virgjin, konkretisht Kurol Investments Limited, Kili Worldwide Corp dhe Volans Assets Corporation. Kjo e fundit kontrollohej në atë kohë nga 2 oligarkët rus, Aleksandr Kaplan dhe Aleksandr Smuzikov. Raporti mes fuqisë politike dhe perceptimit publik për pasurinë që kanë krijuar e përndjek çiftin e politikës Meta Kryemadhi. Ata u futën në politikë mjaft të varfër, por deklaratat zyrtare zbulojnë një pasuri të konsiderueshme. Ne dim shumë mirë se sa kushton jeta në Shqipëri dhe sa kushton të bësh një jetë luksi, siç bën familja Meta Kryemadhi, dhe këto nuk deklarohen kurrë. Në vitin 2003, Meta ka deklaruar një banesë të përfituar nga privatizimi, si dhe një banesë me verandë në Golem, 327 metra katror. Ai kishte marrë një uaj $60,000 nga banka italo-shqiptare për blerjen. I njëjti deklarim ka vazhduar deri në 2006, kur çifti deklaron se ka shitur shtëpi në Golem 300.000 euro. Monika Kryemadhi në 26 mars të vitit 2007
ka bler 500 metra katror tokar dhe 200 metra truall në vlerën e 5 milion lekëve në rrugën Teodor Keko në Tiranë. Saraja jo, që panano që s'ka më zbila saraje. Ajo është pjesë vllajtim normalisht, dhe vllajim, kjo pjesa këtu është pjesa ajo që është ndarë. Edhe pse pjesa dërmuese ishin tokar ku nuk lejohet ndërtimi. Çuditërisht, firmoset një kontratë sipërmarrje me kompaninë Agicons për ndërtimin e një pallati. Kryemadhi përfitonte plot 35% të sipërfaqes së ndërtimit prej 1900 metra katror për kat. Pak a shumë, ajo përfitonte 1/3 e sipërfaqes, një koeficient mjaft i lartë në krahasim me kontrata të tilla të zakonshme. Pra me 5 milion lekë të investuara për tokën, pasuria e familjes Meta Kryemadhi kapte vlerën miliona euro. Në vitin 2010, familja Meta ka bler një apartament banimi 200 metra katror me adresë rruga Brigada e 8 me vlerë 400.000 euro. Nga kjo shumë, 200.000 euro janë marrë me kredi dhe 200 janë nga parat që kanë deklaruar më parë. Në vitin 2010, ata kanë siguruar një vilë me 2 kate, me sipërfaqe 317 metra katror të Gjiri Lalzit. Fjala është për vilën luksoze që shihni. Ai është fqinj me aleatin e vjetër Sali Berisha. Sipas deklarimit për vilën, është bërë një këmbim mes Kryemadhit dhe shoqërisë Lura me 300 metra katror ambiente tregtare në pallatin në Tiranë. Në vitin 2014, me një shtesë të kontratës së sipërmarrjes, Kryemadhi ka përfituar 13 apartamente banimi me sipërfaqe totale 1444 metra katror. Po këtë vit, ajo përfiton dhuratë nga nëna e saj pensioniste, Fatime Kryemadhi, 1.3 milion lekë të reja. Gjithashtu nëna e Kryemadhit i ka dhuruar edhe 11.000 euro mbesës së saj, Bora Metaj. Nuk dihet se cili është burimi i parave të nënës pensioniste. Në 2016-ën, Monika Kryemadhi ka deklaruar se ka shitur 3 apartamente nga 13 të përfituar. Po këtë vit, ka shitur edhe apartamenti në ish blok në vlerën e 345.000 eurove. Një vit më pas, Monika Kryemadhi deklaron se ka hapur një llogari bankare, po pranë të njëjtës bank që kryen të gjitha transaksionet në vlerën 140.000 pound. Kjo llogari është hapur në emrin e Borës dhe të Besar Metaj për pagesën e shkollës në Angli. Në deklaratat zyrtare, një zë i rëndësishëm që nuk është deklaruar, lidhet me udhëtimet e shumta të Monika Kryemadhit jashtë vendit. Janë rreth 130 udhëtime, për të cilat duhen deklaruar shpenzimet. Kjo është një praktikë që nënshtrohet çdo zyrtar subjekt deklarimi. Shpesh, Inspektoriati i Deklarimit të Pasurive ka penalizuar zyrtar të niveleve të ulta. Zyrtar të atij niveli që në 30 vite demokraci janë bërë shembuj me shumicë. Ilir Meta sot është prapa ekurave. Ai futet në burg si ish president, kryetar kuvendi, kryeministër, ministër e deputet, si askush në këto 3 dekada tranzicion. Imazhet e forta të prangosjes së tij ndoshta do të rrënjosen thellë në kujtesën e shoqërisë dhe do të mbeten si mesazh se nuk ka të paprekshëm. Por është ajo që ka pritur dhe presin të gjithë shqiptarët që besojnë në sistemin e drejtësisë re. Unë mendoj që goditja e lidershipit opozitarësh në vazhdon e goditjes së doktor Berishës, Ilir Metës, për ta pasur rrugën e hapur Edi Rama për zgjedhjet 2025. Dhe kjo është fatkeqësi. Drejtësia selektive nuk është në asnjë rast drejtësi. Si thot ai postulati, para ligjit janë barabartë të gjithë, kushdo qoftë ai që shkel ligjin dhe kryen një krim. Dhe këto janë shenja, disa çështje të hetuara, të gjykuara, disa vendime, janë shenja se pak nga pak ligji po bëhet vërtet i barabartë për të gjithë. E sigurt është që pas dosjes Berisha, arrestimi Metës përbën një tjetër lëvizje tektonike në politikën shqiptare. Por a do të vijojë betejë ndaj peshqve të mëdhenj?